Hearing no objections, it is so decided. Pas dy javë negociatash intensive, 197 vende rënë dakord në fund për një marrëveshje që synon parandalimin e ndryshimeve katastrofike të klimës. Drejtuesi i takimit të OKB-s për klimën e përshkroi atë si një fitore të brisht. History has been made here in Glasgow. Ne bëm histori këtu në Glasgow dhe tani duhet të sigurohemi që kapitulli tjetër i zbatimit të angazhimeve për të cilat kemi rënë dakord në marrëveshjen për klimën në Glasgow të jetë i suksesshëm. Thank you. Objektivi i kufizimit të ngrojes globale në 1.5 gradë Celsius mbi nivelet e periudhës paraindustriale i përcaktuar për herë të parë në vitin 2015 mbetet një shtyllë kryesore e marrëveshjes së Glasgow dhe për herë të parë pakti i klimës përfshi një referencë për të dhënë fund lëndëve djegëse fosile, por shumë pjesëmarrës u zhgënjyen nga presioni i minutës së fundit nga India dhe Kina që çoi në zbutjen e gjuhës për këtë çështje. How can anyone expect... Si mund të pres dikush që vendet në zhvillim të mund të bëjnë premtime për heqjen graduale të subvencioneve për qymyrin dhe karburantet fosile? Vendet në zhvillim duhet të merren ende me agendat e tyre të zhvillimit dhe zhdukjen e varfërisë, tha ministri indian i mjedisit. Në tekstin përfundimtar të marrëveshjes thuhet se të gjitha vendet kanë dakord të kthehen në takimin e vitit të ardhshëm me objektiva të përmirësuara për uljen e emetimeve shumë të shpejta se ato të ciklit të mëparshëm 5 vjeçar. Ata kanë dakord të heqin dorë gradualisht nga qymyri dhe karburantet fosile. Vendet e pasura kanë dakord të rrisin angazhimet e tyre për financimin e përpjekjeve për parandalimin e ndryshimit të klimës, duke ndihmuar vendet më të varfra në çështjet e klimës dhe në uljen e varësisë nga karboni të ekonomive të tyre. Aktualisht ekziston një kuptim i ri mbi nevojën që vendet më të pasura të kompensojnë vendet në zhvillim për humbjet dhe dëmet nga ndryshimet klimatike. Është arritur një marrëveshje për tregun ndërkombëtar të karbonit, ku kuotat ose kredite e emetimit të dioksidit të karbonit mund të tregtohen midis vendeve. Janë arritur gjithashtu marrëveshje të veçanta për reduktimin e shpyllëzimit dhe uljen e emetimit të metanit. Marrëveshja ishte një kompromis i arritur nga 197 vende, disa prej të cilave e nënshkruan atë me hezitim. Ka mendime të ndryshme mbi atë nëse kjo marrëveshje është e mjaftueshme në luftën kundër ndryshimit të klimës. We are in fact closer. Ne jemi në fakt më afër objektivit për të shmangur kaosin klimatik dhe për të siguruar ajër më të pastër, ujë më të sigurt dhe një planet më të shëndetshëm, thotë i dërguari amerikan për ndryshimet klimatike John Kerry. Teksti i marrëveshjes së miratuar ishte një kompromis. Ajo pasqyron interesat, kushtet, kontradiktat dhe gjendjen e vullnetit politik në botë sot. Hapat e parashikuara në marrëveshje janë të rëndësishëm, por fatkeqësisht vullneti politik kolektiv nuk mjaftoi për të kapërcyer disa kontradikta të thella, thot sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Well, I think it's meek and it's weak. Mendoj se marrëveshja është e butë dhe e dobët, por ajo dërgon një sinjal se përdorimi të qymyrit po i vjen fundi. Pra, kjo është një gjë e mirë, por ajo nuk i plotëson nevojat e momentit, thot drejtoria ekzekutive e organizatës Greenpeace Jennifer Morgan. Jashtë ndërtesës ku po mbahet takimi, aktivistët e klimës bën thirrje për veprime më të forta. Disa prej tyre u arrestuan ndërsa po përpiqeshin të tejkalonin barrierat në perimetrin e sigurisë. Takimi i arshëm i OKB-s për klimën do të mbahet në Sharm el-Sheikh të Egjiptit në vitin 2022.